ndërruar qytetar Tiranës, në konferencën tonë sistematike të antarëve të Këshillit Bashkiak Tiranë të Partisë Demokratike. Sot kemi marrë një temë shumë të rëndë për të gjithë ne, për jetën tonë, cilësinë e jetës, për shëndetin tonë. Sepse përtej propagandës, përtej fotove të VIP-ave me lopata duke mbjell pemë për krajerion veljet, realiteti është krejt tjetër. Ndotja mjedisit në Tiranë është nivele alarmante. Pse, sepse vetëm një vit pasi hyrin fuqin 2015, në 2016 miratoi atë planin e famshëm për Tiranën, i cili kishte vetëm një qëllim, betonizimin e plot dhe shkatrimin e parqeve. Kujtoj që Agjencia Kombëtare e Mjedisit që ka dhe detyrë për ta shikuar e për ta mbikëqyrur, ndaloi zbërim më matje, për vetëm në arsye që të vazhdoj ndërtimin, që të vazhdoj shkatrimi i parqeve, që të vazhdoj publiku të mos kuptoj se çfarë dëmi po i bëhet jetës dhe shëndetit të tyre. Për këtë, kemi dhëna që mund t'i shohim shumë qartë të gjetura nga studime serioze. I pari studim është bërë nga profesori akademik Zoti Besnik Baraj, antar i Akademisë Shkencave të Shqipërisë, i cili ka bërë matje në zonat të ndryshme të Tiranës, si që mund të shifni. Për atë që ne qëmë grinë sëzat shumë të imta, PM2.5. Norma e shnuar aty me të kuqe, ajo është norma maksimale që lejon Organizata Botërore e Shëndetësisë, është 5 mikrogram për metër kub. E ku është Tirana? Është nërmjet 33.6 dhe 92.6, pra rreth 7 deri 18 fish më shumë se norma maksimale e lejuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Po të shkojmë në zona specifike, për shembull zonat më afër qendrave tregtare, mund ta gjejmë që shkon deri në 70 fish, në afro 350 mikrogram për metër kub, sipas studimit Zotit Bare. Dhe kjo shkakton probleme të ndryshme kardiovaskulare, probleme respiratore, vdekje parakoshme, e do t'i kapim pak më vonë se çka thonë institucionet europiane mbi këtë nivel. Por që tani u mund t'ju them shumë qartë, një problem madhor në rritje, që është ai i autizmit. Studimi i Harvardit i vitit 2021 i publikuar, bërë mbi 313.000 fëmijë të ndryshëm, thotë shumë qartë që risku rritet me 64% në qoftë se një fëmijë ekspozohet ndaj niveleve prej 10 mikrogram për metër kub. Ne këtu jemi nga 32-33 deri në 92-93 mikrogram për metër kub. Ky është dëmi që shkaktohet fëmijëve shqiptarë. Po të kalojmë ke një element i dytë që del po nga njëti studim. Këto dhëna tani janë bërë natën, në tret natës, kur trafik nuk ka. Për të kuptu se si ndotja është e vazhdueshme për gjatë gjithë kohës, mund shifni shumë qartë që nivellet lëvizin nga 5 deri në 15 fish në krahasim me normën maksimal lërgume nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Të gjithë ne, nëse cilën zonë përkatëse, mund të shifni shumë qartë, thithim ajër ndotur, ajër që na shkurton jetën gjithëve, nga i pari ke i fundit. Nëse kalojmë më pas, në një gjetje tjetër, i bërë nga një laborator prestigjoz italian, i akredituar në Europë, mund të mbani mend në emisionin Piranha, u shfaqën këto dhëna në fillim të majit vitit 2023, mund të shifni shumë qartë përqendrimet e benzenit, një tjetër ndotës, nga vjen benzeni, nga trafiku makinave vjen, 20 pikat ndryshme të matura, ndërmjet datës 28 mars dhe datës 5 prill të 2023. Ku i kemi nivellet? Mund të shifni shumë qartë ku janë. Dhe kuptoni që zonat me më pak trafik, për shembull Kopshti Botanik, është diku 6.9. Po zonat e bulevardeve janë diku ke 18. Pra mbi 3 fishi i normës maksimale të lejuar e për të shkuar më pas tek zonat më të nxehta si bloku Gintash, që ka 84.1, pra 17 fish mbi normën, apo në zonën e Bryllit, 101 mikrogram për metër kub, 20 fish mbi normën maksimale të lejuar. Ju kujtoj që sipas Agjencisë Ndërkombëtare për Kërkimin e Kancerit, benzeni është zyrtarisht lënd kancerogjene për njerëzit. Shkakton leucemi akute, shkakton mielom multiple, shkakton limfom e shumë lloje tjera smundjesh malinje. Po të kalojmë në grafik tjetër, i gjetur po nga njëti laborator, për dioksidin e azotit.
Këtu tani norma e Organizatës Botërore e Shëndetësisë është 10 mikrogram për metër kub. Ja ku janë dhënat, 20 pikat ndryshme të Tiranës, të mbatura për mbi një javë rresht. Mund t'i shihni shumë qartë që janë nga 2 deri 9 fish më të larta se sa norma maksimale lejuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Po çfarë shkakton dioksidi i azotit? Në fat shkurtër, vdekje të parakoshme nga smundjet kardiovaskulare, infarktet, dhe nga smundjet respiratore. E në fat gjatë shkakton astm, shkakton koll, shkakton vështirësi në frymarrje. E në fund fare, kalojmë tek institucionet më të larta në shkallë europiane, tek Agjencia Europiane e Mjedisit. Thotë kjo agjenci që në vitin 2021, 5410 persona në Shqipëri, për gjithë Shqipërinë, ishin vdekje të parandalueshme nga ndotja e ajrit. Kryesisht pikrisht ajo PM2.5 që folëm që në fillim, mund ta shihni shumë qartë 4600 humbje jete për llogaritë Agjencia Europiane e Mjedisit, organ zyrtar i Bashkimit Evropian. 430 humbje jete tjera nga ozoni dhe 380 humbje jete tjera nga dioksidi i azotit. Të gjitha të parandalueshme. Në Tiranë, në veçanti, nga PM2.5, po njëjta agjenci, mund ta kërkoni linkun dhe mund ta gjeni shumë lehtë, gjithkush mund të hyjë online dhe ta gjej vetë, është aktualisht online. Po të hyjë Albania Air Pollution Country Fact Sheet, mund ta gjej ja ku jemi dhe të ndjeki linket për kace. Do vere që për Tiranën në veçanti, shkalla humbjeve të jetës të parakoshme në vit është 173 vetë, vetëm nga PM2.5 për 100.000 banorë. Tirana është afro 1 milion banorë, mund ta shumëzoni shumë lehtë. 1730 humbje jete vetëm nga PM2.5 çdo vit në Tiranë. Thonë këto institucione europiane se Shqipëria nuk raporton më dhëna cilësisë ajrit që nga viti 2019. Thonë këto institucione europiane që janë raportuar vetëm të dhënat e një stacioni të vetëm në të gjithë Shqipërinë për PM2.5 dhe asnjë ndotës tjetër ajri që prej vitit 2017. Dhe këto janë gjithë në kurrizin tonë, sepse mund të lexoni shumë qartë se çka thotë. Thotë që këto ndikime shëndetësore kanë jo vetëm kosto ekonomike, por shkurtojnë jetën, rrisin kostot mjekësore, që i dim fare mirë se sa janë në Shqipëri, dhe ulin dhe produktivitetin për shkak se punonjësit janë të smurë e nuk kanë mundësi të punojnë ashtu siç duhet. Kjo është arsyeja, miqtë mi, pse kjo do marr shumë seriozisht dhe duhet ta kuptojmë që arsyet ne i kemi të qarta pse vijnë, është e vërtetë. Trafiku është i vërtet babësia e ndërtimit, është i vërtet babësia e prishjeve të parqeve, e nga krau tjetër, kontrolli i lartë i shtetit na thotë që ai pylli orbital, jo vetëm që nuk ekziston, po s'ka pas as mundësinë hapsinore dhe as mundësinë ekonomike për të ekzistuar. Përtej propagandës, shqiptarët po vuajnë, shëndeti po vuan, jeta po vuan. Ky është një realitet e për këtë ka përgjegjësi direkte kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Veliaj, dhe Agjencia Ndërkombëtare Mjedisit që kanë ndaluar matjet përgjatë gjithë kësaj periudhe duke na lënë në këtë katrahur. Për këtë informacion zyrtar patjetër që do të kërkojmë, por siç thonë institucionet europiane nuk raportojnë. E kur nuk raportojnë europianëve e kuptoni vetë se sa u raportojnë shqiptarëve. Faleminderit për fjalën. Me këto të dhëna tronditse që janë bërë, që u bën publike dhe u parashtruan nga Zoti Ali Mehmeti, qytetarët shqiptarë janë njohur më parë, ose është tentuar që të njihen dhe më parë, mirë po për shkak të censurës mediatike, që Zoti Veliaj e ka siguruar për pothuajse të gjitha mediat, kombëtare apo lokale, këto dhëna nuk arrin kur në veshët dhe në ndërgjegjësimin e qytetarëve për çfarë ndodh me jetën e tyre. Ne sot jemi në vitin e 9 të qeverisjes, pra Zoti Erjon Veliaj ka patur 2 mandate të plota kohë për të trajtuar një problematik si ndotja e ajrit. Ne nuk jemi nihilist, sikur Zoti Veliaj kishte vetëm një vit në qeveri dhe t'i thoshim si nuk i dhe zgjidhje ti këtij problemi brenda një viti. Jo. Ka patur 2 mandate të plota, është tani në ushtrim të mandatit të tretë dhe problemi i ndotjes së ajrit jo vetëm nuk është zgjidhur, por është përkeqësuar duke arritur në nivele alarmante.
Është shpallur emergjenca mjedisore në Shqipëri, është shpallur edhe për Tiranën. Për çfarë është përdorur? Është përdorur si një licencë për të na vjedhur fillimisht, edhe pastaj edhe për të na vrarë. Sepse parat që mori nga taksat e qytetarëve të Tiranës dhe nga qytetarët shqiptarë, Zoti Veliaj, për të mbyllur emergjencën mjedisore të mbetjeve, i përdori për t'i quar në xhepat e klientëve të tij, apo për t'i mbajtur në xhepat e tij, siç ka ndodhur me inceneratorin e Tiranës, por për asnjë moment për t'i përdorur në shërbim të qytetit. Ka edhe një kontrast shumë interesant. Qyteti Tiranës dihet që mban rekord kombëtar, dhe jo vetëm kombëtar, mbas edhe në nivel rajonal apo europian, për betonizimin. Mirë po, ironikisht, është hedhur beton për çdo gjë në Tiranë, përveç se për të ndërtuar inceneratorin e Tiranës. Vetëm inceneratorin nuk ndërtohet, edhe pse janë dhënë deri tani më shumë se 120 milion euro. Parat dihen ku kanë shkuar në xhepat e Zotit Veliaj dhe miqve të tij, por nuk është hedhur as një centimetër kub beton për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës. Çfarë bën Zoti Veliaj? Ndjek politikën e fshirjes. Nëse për problemin nuk flitet, ai nuk ekziston. Pra, nuk na ofron zgjidhje. Zgjidhja e tij është që problemi të zhduket nga lajmet. Dhe për të nuk duhet të flitet, dhe për sa kohë nuk flitet, ai nuk ekziston. Si e bën, si e ndjek politikën e fshirjes ai? Për shembull, na thotë që ka mbjellur 1 milion pemë në Tiranë. E bën në mënyrë qesharake, këtë se sigurisht është i pabesueshëm, por e rëndësishme është që të mos flitet për ndotjen. Të flitet nëse janë mbjellur apo jo 1 milion pemë, por jo të flitet se sa e ndotur është Tirana, se si kjo ndikon në shëndetin e fëmijëve shqiptarë, se si kjo ndikon në shëndetin e të rinjve, në shëndetin e të moshuarve, në shëndetin e gjithëve fundja fundit. Çfarë bën tjetër Zoti Veliaj? Keni dëgjuar ju të ketë më studime, hulumtime, diskutime për çështjen e ndotjes? Zero të tilla. A keni dëgjuar ju të diskutohet kjo gjë në Këshillin Bashkiak të Tiranës? Zero mundësi na krijon Zoti Veliaj. Për këto gjëra nuk duhet flitet. Nëse ne i ngrejmë këto shqetësime, çfarë bën Zoti Veliaj? Na shpall armiq. Nëse ne duam të flasim për ndotjen, ai ne na shpall armiq të zhvillimit të qytetit, sepse ne duhet të flasim se si zhvillohet Tirana dhe jo çfarë pasojash ka sjell ky zhvillim kaotik i Tiranës sipas planit të Erion Veliajt. Për shembull, disa të dhëna. Në vitin 2021, si përfaqja e banesave, si pas leve të ndërtimit të miratuara në kryeqytet, ishte 1.23 milion metra katror, që shënon nivelin më të lartë historik në Tiranë. Ndërsa, në tre mujorin e dytë të vitit 2023, kur kishim edhe zgjedhjet vendore, rezulton që janë miratuar 509 leje ndërtimi për ndërtesa të reja, dhe kjo është shifra më e lartë e miratuar ndonjëherë për këtë periudhë. Dhe me çfarë përkon kjo? Sigurisht përkon me zgjedhjet, sepse siç e kemi thënë dhe herë të tjera, industria e ndërtimit përdoret për pastrimin e parave në Shqipëri dhe këtë nuk e themi ne, e kanë thënë ata që janë specialist të kësaj fushe dhe që kanë hulumtuar nga afër se si përdoret industria e ndërtimit për të pastruar parat e narkotrafikut në Shqipëri. Dhe çfarë pasojë është ka sjell kjo? Ka sjell si pasojë që të paktën në dekadën e fundit kanë humbur më shumë se 54 hektar sipërfaqe të gjelbër në Tiranë. Sipas shifrave do duhet që çdo qytetar të kishte të paktën 2.5 metër katror gjelbërim në lagjen e vet
ose në gjithë vjen e vert të qytetit. Mirë po, në asnjë nga rastet, ky standard nuk përmbushet, ma di si kur të logarisim këtu edhe liçenin artificial dhe kopshtin botanik dhe zoologik, që ti përfshish në logaritje. Këto metra katror gjelbërim nuk i kemi në Tiranë, por kemi, i kemi zëvëncuar me metra katror betonizim. Çfarë ka ndodhur është që mbytja e zonave të banimit me volume të larta ndërtimi, ka zhdukur hapësirat, ka bërë mbi ngarkesë në rrugëve të brendshme të bloqeve të banimit, smogu i akumuluar nuk qarkullon më nëpër korridoret e qytetit, por fle mes grehinave të betonit. Mungesa e standardeve të projektimit urban dhe çfarë do lloj diskutimi për projektimin urban në Tiranë ka zhvilluar një qytet që është pa formë, kaotik dhe si rjedhoj edhe asfiksues. Cili është sektori i dytë që kontribuon për ndrojtin, si që përmëndi dhe Zoti Ali Mehmeti, është transporti. Vitet e fundit në Tiranë është rritur numri makinave, madje rritja e numrit makinave është edhe më e madhe se rritja e numrit popullsisë, duke si edhe një rëndim të trafikut. Si pas të dhënave të drejtorisë përgjithshme të transportit rrugor, në fund të vitit 2021 në kryeqytet qarkullonin gati 260.000 mjete transporti, ndërsa si pas shifrave të Instat, në tremujorin e 4 të vitit 2023, kishim në qarkullim 400.000 mjete, ose që përbëjnë rreth 34.7% e mjeteve rrugore gjithsej të regjistruara në vend. Përveç rëndimit të trafikut, mungesës së parkimit, në hapësirat në slagjeve, nuk ka patur asnjë përmirësim për konsolidimin e transportit urban, duke shtuar kështu kohën e humbur, shpenzimet për karburant, rrjedhimisht edhe rritjen e ndotjes, duke përkejsuar edhe cilësinë e jetës së banorëve të Tiranës. Faleminderit. Faleminderit. Pas fjalës edhe të kolegëve, të cilët përmendën disa nga çështjet kryesore, do doja të fokusohesh edhe në një përmbledhje të arsyeve kryesore pse Tirana sot është një qytet i ndotur. Statistika dhe raportet e thonë qartë, Tirana është 18 herë më ndotur se sa norma të lejuara nga organizata botërore shëndetësisë. A është Tirana kryeqyteti më i madh në botë? Jo. Kemi plot kryeqytete tjera që janë 10 herë më të mëdha se Tirana dhe nuk kanë këto nivele ndotje. Dhe kjo ndodh sepse ato i menaxhojnë qytetet e tyre me zgjuarsi dhe nuk lejojnë që të shkelen rregullat në dritën e diellit ashtu siç bëhen në Tiranë. Janë disa faktorë të cilët ndikojnë në ndotjen e ajrit. I pari është karburanti. Karburanti jo cilësor, të cilët gjithë neve konsumojmë makinat tona, në mjetet tona. Karburanti i cili sot tregtohet, importohet dhe tregtohet nga i grusht oligarkësh, të cilët ata e përzjen me çdo lloj uji të mundshëm për të fituar në kurrizin ton, dhe në anën tjetër kjo ul cilësinë e karburantit që ne përdorim, duke rritur ndjeshëm edhe konsumin e tij dhe njëkohësisht duke rritur ndjeshëm e disa herë edhe ndotjen ambient. Pse ndikon karburanti? Sepse Tirana është një qytet me trafik jo të rënduar, por me trafik të bllokuar. Mjaftojnë të bien 2 pikashi dhe në Tiranë trafiku bllokohet me orë dhe me orë të tëra. Tirana është një qytet i ndërtuar keq. Mungesa e korridoreve të ajrit, mungesa e infrastrukturës në rrugët në akset kryesore dhe në rrugët brenda lagjeve. Dhe sidomos mungesa e parkimit bën që gjithë ne që jetojmë në Tiranë të vuajmë të harxojmë 10 minuta në ditë çdo ditë për të kërkuar parkim, parkim që nuk e gjejmë. Shtohen pallatet, shtohen ndërtimet, vetëm gjatë ditëve të fundit janë dhënë disa leje të reja kullash 30 dhe 35 katëshe, në zona me densi shumë të lartë popullate,
të cilat do të sjellin akoma dhe më tepër rritjen e densisë së popullatës dhe shtimin e numrit makinave. Tirana është një qytet i cili edhe kur ndërtohet, kushtet inxhinierike të ndërtimit nuk respektohen. Tirana është një qytet që bien skelat në kokat e njerëzve, siç ndodhi disa ditë më parë. Tirana është një vend ku betonierët dhe makinat të cilat hyrë janë pjesë e procesit ndërtimit, ecin rrugëve të Tiranës gjatë 24 orëve, pavarësisht është mjes, drek, dark apo natë, s'ka rëndësi. Ato rritin dotjen? Ato hedhin një pjesë të ndotjes, një pjesë të inerteve, një pjesë materialeve, i derdhin dhe rrugëve, jo me dëshirën e tyre, por është një fakt që ndodh. Dhe njëkohësisht kjo është shoqëruar edhe me kafshimin që është bërë hapësirave publike, ku kemi rastin e zonës njësisë 5 Tiranë dhe njësisë 7, ku lulishte janë marrë dhe tashmë po ndërtohen dhe po kthehen në godina të reja ndërtimi, kjo do të rrisë akoma dhe më tepër nivellet e ndotjes dhe nivellet e densisë dhe numrin e makinave që qarkullojnë. Pra është ndërtimi që ndikon, por njëkohësisht edhe cilësia e karburantit, nuk duhet ta harrojmë këtë gjë. Në anën tjetër, kjo e gërshëtuar edhe me transportin jo cilësor që kemi ne. Kryeqytetet e tjera të Europës, e thuashin nga Roma, që nga Parisi, që nga Berlini, që nga Londra kështu me radhë, janë disa herë më të mëdha se ne si në sipërfaqe, ashtu edhe në popullat. Por kur vjen puna te ndotja e ambientit, janë në parametra ku e kum krahasim me ne, shumë herë më mirë se ne. Pse? Sepse njerëzit atje kanë mundësi të zgjedhin. Sot janë të pakët prej nesh që kanë mundësi të zgjedhin. Ata që nuk kanë mundësi të kenë një mjet. Sepse transporti urban në Shqipëri dhe transporti urban në Tiranë, që kryesisht i fokusuar Tiranë, është në nivele skandaloze. Hypni në autobuset e Tiranës së Re, Tunazës, Kinostudios e kështu me radhë. Janë me kushte higjienike tërësisht jashtë standardeve, janë të mbi populluara dhe shpeshherë duhet presësh edhe 2-3 autobus për të patur mundësi për të hyrë mbi to. Kjo çfarë sjell? Sjell që njerëzit të shtyhen të përdorin mjetet e tyre private, sepse nuk kemi transport urban. Dhe njëkohësisht ju e dini se sa paguajmë neve sot për transport, për pastrimin e Tiranës. Ne sot paguajmë 26 milion euro në vit nga tarifat e pastrimit. Paguen me qindra persona për të pastruar rrugët e Tiranës. Po më thoni ju, kur e keni parë për herë të fundit makinën që lan rrugët e Tiranës? Është detyrim ligjor, është detyrim kontraktual që rrugët e Tiranës të lahen për ditë. Dhe ne kemi me muaj të tërë që nuk shohim një makinë të vetme në Tiranë që të lahen rrugët e Tiranës. Këtu duhet i lutemi Zotit që të bjerë shi që të la rrugët e Tiranës, sepse bashkia që na merë 26 milion euro nga para tona, nga xhepa tona, për të la rrugët e Tiranës nuk i lanë. Dje ishin koshat e mbushur plot me plera në zonën e Astirit. Kishte një ditë e gjysmë që nuk vinte një makinë pastrimi për të mbledhur ato plera. Jo më t'i lanë të rrugët të cilët i thot janë zhullë. Se dhe Tirana, mishtemi, më vjen keq t'a the, po nuk është asë kryqytet i rinis, nuk është asë kryqytet i më i mirë i këtyre 20 kryqyteteve, qyteteve të Ballkanit, si që krenohet e Revelje, po Tirana sot është qyteti i migrimit, që njerëz e largohen, dhe qyteti pa pastërtis. Një gjëna bashkon të gjithë dhe neve, të gjithë ne mund të kemi të ardhurat të ndryshme, të gjithë ne mund të kemi hapësira ndryshme në shpitona për të jetuar, të gjithë ne mund të kemi mundësi, zgjedhje apo jo, për të çuar fëmijën në kopshe, në çerë dhe në shkolla kështu me radhë. Disa prej nesh mund të keni lulishtë para shtëpisë, ato pak fatlum që janë, disa shumica nuk e kanë absolutisht. Pra ma një gjë që na bashkon të gjithë dhe që nuk bëhet dot diskriminim, je i majt apo je i djathtë, je me fe apo je pa fe. Je femër apo je mashkull, je fëmijë apo je i moshuar, të vetmen gjë
që nuk e zgjedhim dot është shajri që ne thithim. Mund të zgjedhim se ku të jetojmë. Mund të zgjedhim çfarë ham, çfarë pim. Mund të zgjedhim dhe njerëzit që rrim. Mund të zgjedhim nëse çfarë bëjmë 24 orë ditës tonë, po me ajrin që thithim nuk e zgjedhim dot. Prandaj kërkojmë llogari Erion Velis, sekretari i Bashkisë Tiranës, në mandatin e tij të tretë, që pse e ka katandisur Tiranën në një qytet që është 18 herë më i ndotur sesa normat e lejuara të BSH-s. Prandaj kërkojmë llogari Erion Velis, sepse Tirana sot ka 0.2 metra katror gjelbrim për banor, ndërkohë që këtu e 30 vite më parë ishte 15 metra katror për banor Tirana gjelbrim, kurse sot është 0.2, është 75 herë më pak gjelbrim për çdo person. Prandaj kërkojmë llogari e Tiranës e Erion Velis, që ndonë se ka rritur tarifën e transportit nga 300 në 400 lek biletën, ne përmirësim të transportit urban nuk është shohim. Për kundra, zishohim përkejsim ti. Egzistojnë projektet në mëndin e ti, projektet fantazëm, për autobus që fluturojnë, për linjat veçanta, për mandatin e ti të tretë, derim sot, asgjë nuk ka bërë nga ato, për kundra ze. I kërkojmë llogarinë edhe Erion Velis, për faktin që në Tiranën e Re, ku unë banoj, si banori njësisë 5, janë 4 lulishtë të tjera dhe cjetë janë kafshuar dhe pëndërtojnë palate sot, aty ku fëmijët tanë dhe fëmijët e tjerve lozin me njëri tjetërin, ato pak hapsira që këshin betur, pëndërtojnë palate të reja. Ndaj ne kërkojmë llogari Erion Velis dhe gjithë mazhorancës socialiste në këshillin bashkiak që me kokën poshtë me kartonat lartë miratojnë çdo gjë që i sjellë Erion Velia në tavolin për të miratuar. Sepse Tirana sot është qytet që nuk jetohet dot. Merë frym, po ti realisht thith helm. Nuk guxon të hapësh dritare dhe shtëpisë mëngjes, që të gjithë bëjnë ato praktikën për të arosur shtëpinë, shtëpia nuk aroset. Shtëpia thjesht helmohet. E për to kërkojmë llogarinë e Erion Velis. Dhe çështja e ajrit dhe mjedisit është i këmban alarmi, për cilën Erion Velia duhet të reflektojë fort, sepse është në krye të Tiranës. Stop lejeve të ndërtimit në zonat me densitet të lartë. Është emergjente kjo gjë. Partia Demokratike nuk është kundra ndërtimeve, që ta sqarojmë një herë mirë të punë. Ne jemi parti e djathtë, e qendrës djathtë, që i mbështesim investimet, mbështesim shpirtin sipërmarrës, e duam zhvillimin, por ama i zhvillim duhet të jetë që ditë mirë, në të mirë të komunitetit. Sot Tirana ka, sidomos në pjesën e qytetit Tiranës, sot është me densi më të lartë se sa normat e lejuara, se prandaj ne kemi arjen e ndotur. Në ato zona me densi të lartë, sidomos në ato që paraqitet edhe në grafikun tonë, duhet stopuar me një herë çdo lloj ndërtimi. S'duhen dhënë më leje ndërtimi aty në ato zona. Mjaft më rritën densinë e popullatës në Tiranë, me ndërtime 10 milionë euro për të fituar disa njerëz, disa oligark, por ndërtimet e reja në Tiranë të zhvillohen ato zona të cilat sot janë të pandërtuara, që kanë densi të ulët. Tirana nuk mban më të shkojë në formatin vertikal. Tirana është domosdoshmëri të shtrihet horizontalisht, ashtu si shtrihen gjithë kryeqytetet e botës, që janë me përsëritje dhe me 10 herë banor më shumë se ne, ama parametrat e ajrit, të ajrit që thithim ne, prindrit tanë dhe fëmijët tanë, i kanë ku e ku më mirë se ne dhe respektojnë standardit të OBSH-s. E përsërisim edhe njëherë, 18 herë më ndotur është ajri në Tiranë. Faleminderit. Faleminderit dhe ju mirë presim konferencën tonë të ardhshme.